Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato i dha një mesazh të qartë qeverisë Rama ku i kërkoi të luftojë korrupsionin që ka mbërthyer institucionet. Gonzato kërkoi rezultate të prekshme për uljen e korrupsionit, ku i specifikoi si kusht për të ecur përpara në antarësimin në BE. Në fjalën e tij në forumin rajonal mbi mirëqeverisjen dhe luftën kundër korrupsionit, ai tha se BE pret që puna e qeverisë për strategjinë antikorrupsion 2024-2030 të përfundojë sa më shpejt dhe të miratohet. Pashtu, Gonzato theksoi domosdoshmërinë e zbatimin e plot të kësaj strategjie, në veçantë në sektor me rrezik të lartë si kadastra, administrata tatimore, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia. Ambasadori i BE u shpresë një shoqëri civile e pavarur, e fortë, e fuqizuar dhe e cila arrin të angazhohet në dialog konstruktiv me institucionet publike dhe bizneset, është një element kritik për luftën kundër korrupsionit. Është shumë e rëndësishme që ne të marrim masat që përfaqësuesit e shoqërisë civile në mënyrë aktive të përfshihen dhe të konsultohen në forma efikase për formësimin e politikave të korrupsionit dhe nismave të tilla, por edhe monitorimin e tyre, si për shembull, strategjitë ndryshme antikorrupsion apo planet e integritetit, tha ai. Pashtu Gonzato theksoi se në programet tona të bashkëpunimit ne mbështesim kapacitetet fuqizuese dhe mobilizimin e shoqërisë civile për dhënë kontributin e tyre dhe që këto të jenë efikase. Ndërkohë në vendet e Ballkanit Perëndimor po vazhdojnë punën drejt antarësimit në BE. Si vijimi ashtu edhe perceptimi i korrupsionit peten më të larta se mesatarja e BE-s. Prandaj ne duhet përqendrohemi që të gjitha përpjekjet antikorrupsion të integrohen në të gjithë kapitujt e negociuar, duke filluar që nga sektorët me rrezikun më të lartë, tha ai. Gonzato u shpreh se është shumë e rëndësishme që rezultatet e prekshme për uljen e korrupsionit të jenë të dukshme dhe janë në fakt një kërkesë rëndësishme për të ecur përpara në antarësimin në BE. Vendet e Ballkanit Perëndimor duhet vijojnë luftën kundër korrupsionit me vendosmëri me anën e veprimeve të tyre konkrete, duke përfshirë këtu kuadrin e duhur ligjor dhe institucional, burimet e duhura dhe gjithashtu përpjekjet antikorrupsion duhet jenë të dukshme, duke përfshirë parandalimin, zbatimin e ligjit dhe ndjekjen penale. Në Shqipëri ne presim që puna e qeverisë për strategjinë antikorrupsion 2024-2030 të përfundohet së shpejti dhe të miratohet. Pas miratimit ne presim zbatimin e plotë të kësaj strategjie, në veçantë në sektor me rrezik të lartë si kadastra, administrata tatimore, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia, tha Gonzato. Kuvendi krijoi një komision të posaçëm me synimin e avancimit të reformave të mirëqeverisjes, antikorrupsionit dhe sundimin e ligjit. Kjo është një mundësi për të fuqizuar përpjekjet për parandalimin e korrupsionit, duke përfshirë kështu njësër aktorësh dhe ekspertësh. Në fakt një përpjekje në të gjithë vendin dhe sigurisht që duke patur parasysh rezultatet që janë arritur, duhet të vijojmë më tej. Masa të tjera krijohen sigurisht, por është po aq e rëndësishme që të gjithë partnerët në rajon të shmangin veprimet që minojnë përpjekjet antikorrupsion. Për shembull, dobësimi i transparencës në prokurimin publik apo akte ligjore të porositura, të cilat anashkalojnë procedurat standarde, apo kufizimin e mandateve të organeve të pavarura antikorrupsion, u shpreh Gonzato. Ai theksoi se lufta kundër korrupsionit do të përballet gjithmonë me rezistencë nga ata që përfitojnë nga ekzistenca e saj, prandaj duhet një vullnet i fortë politik. Dhe në vendet e zgjerimit ne shikojmë që ka ende element të kapjes së shtetit. Kjo pengon sundimin e ligjit në Ballkanin Perëndimor. Ambasadori nënvizoi se Komisioni Evropian ka përgatitur një paketë antikorrupsion përfshir propozimin për direktivën për të luftuar korrupsionin, duke filluar nga ky vit Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Mali i Zi u përfshin gjithashtu edhe në raportet e BE-s për sundimin e ligjit, duke i vënë ato në të njëjtin nivel me shtetet anëtare, duke i ndihmuar ato që të identifikojnë dhe trajtojnë siç duhet këto probleme, tha ai. Po ashtu shtoi Gonzato. Plani i ri i rritjes së BE për Ballkanin Perëndimor pron mundësi të re për përforcimin dhe përshpejtimin e përpjekjeve antikorrupsion. Ky plan përfshin deri në 6 miliardë euro në huadhënie dhe grante me qasje në disa nga përfitimet që sjell antarësimi në BE, si dhe në tregun e përbashkët, por këto fonde varen nga reformat kyçe të vendit dhe zbatimi i tyre. Prandaj po ndodh një dialog me partnerët e Ballkanit Perëndimor për të parë këto fusha reformash dhe për të parë se ku do të arrijet ecuria. BE mbetet e angazhuar për të mbështetur përpjekjet antikorrupsion në Ballkanin Perëndimor dhe për të punuar ngushtësisht me partnerët rajonal, aktorët ndërkombëtar dhe shoqërinë civile.